Ju thoni që është një përplasje individesh, pra personalitetesh, po më falë, si duhet të jetë një përplasje në partinë demokratike, po në cilën do parti e cila duhet prodhoj ose duhet gjeneroj, le themi, një zhvillim, që t'i hapi rrugën dhe ideve të reja si që është ajo e juaja. Sepse ti ke sot, si që ne po diskutojmë për një kryetar si Zoti Basha, i cili vazhdon të marrë vendima me urdrat e peshkut. Pra, ti ke përballë këtë lloj individi, dhe ju e provuat, le themi, përballin me Zotin Basha, e pa të farë mirë se çfarë i bërja i garës së partisë dhe jo se pritë ndryshe, por gjithsesi ju jeni dëshmitarja saj se si Zoti Basha negocion politikisht me kundërshtarët për rivalet e tij, dhe ju thoni që ky debati që ka nisur dhe që u mendoj që e ka shkundur partin, thoni që nuk është i shëndetshëm. Tani pyetja është, si mund bëhet ndryshe debati me një personazh dhe me një person si Zoti Basha? Kjo është pyetja ime. Atëherë, në qoftë se më thua se si mund bëhet debati me Zotin Basha, me Zotin Basha nuk më lidh më asgjë personalisht dhe politikisht, sepse e shoh një person që ka konsumuar në mënyrë të pambarim shanset politike që janë dhënë, mbështetjen politike që i është dhënë bujarisht nga gjithë demokratët, nga më i thjeshti e deri më i rëndësishmi, më i fuqishmi. Problemi që ne kemi sot, mua më shqetëson pjesa e personalizimit përplasjes, sepse do të thotë, në qoftë se mua punët personale më shkojnë mirë, atëherë unë nuk përplasem. Në qoftë se nuk më shkojnë mirë, atëherë unë përplasem. Kjo është shqetësuese, prandaj unë nuk jam në të njëjtën linjë dhe jam paralel në një lëvizje tjetër. Pse? Unë nuk e pengoj lëvizjen e Zotit Berisha. As nuk i dal kundër asaj gjë, sepse edhe thjesht për interes personal, njeriu mund të lëvizë dhe duhet lëvizë. S'ka asgjë të keqe në këtë pjesë. Shumë mirë, po. Në të gjithë moment, të kuptohemi drejt. Unë nuk jam kundër interesit personal. Po, e hoqi ka të drejtë në Zotit përplaset. Shumë mirë. Unë po them çfarë është e shëndetshme për Partinë Demokratike është të ketë një platformë të mirë kjo parti. Pra, partia është e kalbur, zotri. Partia nuk funksionon më, nuk merr frymë. Partia është vetëm vullneti personal i njeriu me vull. Kjo është fakt dhe kushdo që nuk pajtohet me këtë atyre, ose nuk do të shikoj realitetin sy, ose nuk e kupton pastaj. Unë nuk mendoj që ju nuk keni, unë mendoj që ju nuk keni asë njërës tjetë, e kuptoni farë mirë realitetin. Unë po ju bëra para disa ditë është një pyetje, dhe nga cila mori një përgjigje e cila nuk më thot, më bënd të kapshoj buzën me ju, dhe unë po ju ribëj prap pyetjen sot. Pse ju nuk e jepni firmën tuaj si antari kuvendit apo i Këshillit Kombëtar për mbledhjen e kuvendit, për shkarkimin e Zotit Basha dhe për hapjen e debateve në parti ku në një parti do kishte vend edhe për idenë tuaj? Sepse kjo është një mënyrë, është një mekanizëm, me që e thatë, një sekund, ta mbaroj më kurse nuk më dëgjon. Nuk më dëgjon. Fal të dëgjova. Unë nuk të ndërpres dhe duhet më dëgjosh deri në fund. Edhe një pyetje. Akoma mendoni që nuk duhet mbledhur Këshilli Kombëtar për shkarkimin e Lulzim Bashës dhe refuzoni të jepni firmën tuaj për këtë? Dhe mendoni se me idenë tuaj që dejna... Këshilli Kombëtar për kuvëndit? Po, unë e di që është antari kuvëndit. Edhe antari kuvëndit ka drejtën e firmës. Pra, dhe mendoni akoma që duhet vazhdoj me këte, ju hapni një ide atje, Basha merë vendime, ke shpia vetë, dhe Berisha ke foltore, dhe kjo mendoni se do prodhoj zgjidhjen parti? Pra, nuk duhet këtë përballje drejt për drejt institucionale, ju edhe kërkoni institucione dhe atë pak institucion që e ka partia, ju refuzoni ta legjitimoni me firmën tuaj. Kjo pastaj e bën dhe këtu unë ngrej dyshime realisht për nismën tuaj e cila vjen sërish mbasi ka nisur foltorja, mbasi ka nisur galvanizimi i partisë. Dhe jo vetëm unë, por shumë nga ata që ju shohin dhe ju vlerësojnë për atë që komunikoni dhe transmetoni përmjet publikut. Dhe prandaj ju pyesot, ende vazhdoni të mendoni që s'duhet t'i japni firmën për mbledhjen e Këshillit Kombëtar? Zoti Koka, kemi një dallim të fortë kulturor në mënyrën se si e shohim politikën, dhe më duhet ta pohojmë edhe një herë me njëri tjetrin. Unë nuk e shoh politikën produkt të vullnetit i një individi, pavarësisht se është një vullnet i një individi të fuqishëm. Është një aksion i Zotit Berisha, të cilin e ka ndërmarrë dhe ta çoi deri në fund dhe uroj që të ketë një proces të suksesshëm. Por nuk është një aksion i ndërmarrë nga unë. Unë kam aksionin tim politik i dashur, dhe aksioni im politik ka tjetër qasje. Qasja është ndryshe. Zoti Berisha ka gjithë drejtë në Zotit dhe gjitha mundësit që ti mbledh ato firma. Ma dje thuhet që dhe i ka mbledhur. Noga kështu tha që i ka mbledhur. Janë firmat e domosdoshme tashmë janë mbledhur. Qëndrimi im ka të bëjë me një gjë. Unë nuk mund vete mbrapa personalitetit. Nuk kam shkuar kur ka qenë kryeministër, nuk kam qenë i tillë me të. Kam shkuar mbrapa ideve politike dhe parimeve politike.